është koha për ulësin tash dhe seancat të Kuvendit të Kosovës ofrojnë gjithmonë momente interesante me kryepersonazh të padiskutueshëm, kryeparlamentarin Jakup Krasin, që shohim vetëm disa nga seanca sajtës. Kryetari i komisionit Arsim Bajrami ka fjalën. Për herë të parë kryetar më dha fjalën pa e dy fjalën, po për marsës, duke paraqit për fjalë. Edhe ok, po e marr fjalën. Respekt edhe. Po në tash është koha e miratimit profesor Volit na po ngrisim temat sfidimit rregullorës. Nuk e di ja ka pas një emocion me çdo sfidë rregullore, ndoshta ka pas, nuk e min për mua. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 A, 9, A, 10, A, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 31, 34, 41A, 42A, 43, 44, 45, 46, 47, 48 dhe 49. Këtë ligje të njëni i të amandamente i ka miratuar kuvendi. Kuvendi jo, këto me amandamente kanë morë shumicën. Kuvendi nuk i menajtoj këto amandamente, 7B, 8B, 9B, 10B, 13, 20, 28, 30, 32, 33, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 39, 40, 39, 40, 21, 22, dhe 22, 21, 22, dhe 22, 21, 22, dhe 22B. Këto amandamente nuk janë miratuar. Vazhdojmë me pikën e 4 të rani ditës. Para se të vazhdojmë, fjallin e kërko deputeti Ismet Beqiri. Falënderit zoti kryetar. Zoti kryetar. Ju lutem, deputeti nuk është këtu me qitë njërës për pune, ke ta keni parasysh fjallën e ko deputetis me të Beqiri. E qëtë ligjit? Falënderit, zotë kryetar. Deputetis mund të qëtë, ligjit i shka tjetër është. Nuk kemi këtu me qitë njërës për pune, po jemi njërës me punësu njërës. Hartë më sëmë lakë, me punësu bërë. Ismet Beqiri e ka fjonës. Hartë më sëmë lakë, me punësu bërë. Ismet Beqiri e ka fjonës. Hartë më sëmë lakë, me punësu bërë. Ismet Beqiri e ka fjonën. Hajde mërë më sëmë. Me falsifiku shifra të shkën bërë, jënë punë. Unë kët vjen pika e rani ditës, grupi parlamentar mund ju i ta e përsëri fjallën e vetë. Po në komra kjo situatë e arzakonshme të më ngritë bashkur te e këtë do gjëra, po kjo ka rënd, nuk është, po te e po të fjallën e më në grupit o deputet. A heqë nga rani ditës, apo këthimi qeverisë, cilë është kërkesa juj? Nuk është njësoj. Zote... Po në fjallin e ka deputeti Alisa Dreu. Zote... Parlament shajt për mu. Ju lutëm. Une nuk përdu me ledzu atë se s'kam për detyrë sëtë. Edhe atë e qesim. Po, une jam duke drejtu seancën. Këtë vishë ti, drejtoj që shdu shti. Këtë vishë ti, drejtoj që shdu shti. E unë për drejtoj me regulorët punës kuvendit. Nuk ka emocion të jashtë zakonëshëm se grupi ju i parlamentar ka qenë komision. Jo, unë tashë që avlezër regulorën e rekomandimin e komisionit. Mirë, fjallën e ko deputeti Ismet Beqiri precizohë që ka po kërkon. Qile është emocioni jëtë. Po nuk jini peso dhe deputet këtu. Po, jo, po... Ja, une për qesë vëtim, për ju du të bani cakt mocionin, apo do një me shty, ju e shty një këtë seonës, për seonës e tjetër vjen. Për mja këthe qeveris, duhet më bu debate dhe në fund këtë buat votimi i këthe qeveris. Nëse kalon. Qështu është, kjo regullë është. Ministri ka drejt, ministra dhe me të rjek ligjin. Lutëm. Une po di që po mundori ju diçka me bo, po nuk keni drejt.
Unë e kam një vot, nuk kam ma shumë, po rani është qështu. Urno, urno, fjallin edhe një herë, Ismet, po të japë.